Tensioni në dyert e bashkisë janë regjistruar para ditën e sotme, kur shumë qytetarë prisnin të takoheshin me kryebashkiaken Emiriana Sako. Të pastrejot i tërmetit vijojnë të ende në dyerve të institucionit të qeverisjes vendore, pasi mos dhënja bonusit e qëras dhe mos garantimi një banese të sigur, i kalon në mes të katër rrugëve. Nuk na është dhënë bonus, kemi 2 vjet, pa bonus. Po paguajmë qyra nga 300.000 lek, nga 400.000 lek. Pronar të shpive që jemi me qyra, po na zbojnë nga shpia, sepse s'kemi mundësi ekonomike që të përballojmë jetesën. Ku është zgjidhja? Kemi erdhur disa herë në zonja kryetare dhe s'na kanë pranuar as të futemi brenda. Nuk na ka dhënë asnjë lloj zgjidhje. Ne po vdesim rrugave fare. Nuk kemi asnjë lloj shpresë. Asnjë lloj shpresë. Jeta jon ka shku 00, jemi edhe pensionista. A mund si po e lajm me qira? Po e lajm nga pensioni vetëm të na japin një copë shtëpi. E ndërsa 2500 familje të Durrësit prej 10 muajsh nuk marrin subvencionimin e qiras, 100 familje të komunitetit të Rom dhe Egjiptian, prej 6 muajve nuk u kalon bonusi i strehimit i akorduar nga bashkia. Ata kanë zhvilluar një takim me nën kryetarin e bashkisë, ku kanë parashtruar ankesat e tyre. Realizuam një takim me nën kryetarin e bashkisë dhe ai mori disa informacione dhe të paktën për pjesën e bonusit të 50-50 për komunitetin Rom dhe Egjiptian dhe familjet vulnerabël në qytetin e Durrësit, na është thënë që ditën e hënë do kemi përgjigjen përfundimtare ku do kalojmë pjesën e pagesëve të lekëve. Kan 2 javë që po na gënjejnë, do t'i hedhim tanën, do t'i hedhim premten. Pronarët po kërkojnë lekët e veta tani, ne nuk kemi t'ia japim. E marta javës arshme do t'i gjejë sërish para bashkisë, nëse premtimi dhe në sot nuk përmbushet. Nëse nuk do t'ju paguhet, çfarë do bëni? Ne pastaj do bëjmë diçka që me vras vetën se ti të gjë s'kemi. Ku të shkojmë? Mi se po na nxjerrin për jashtë. Po të paktën të paguim lekët që kena borxh ke pronari. Prej 5 vitesh 100 familje të komunitetit të Rom dhe Egjiptian trajtohen nga bashkia Durrës me bonus strehimi për t'u lehtësuar disi vështirësitë ekonomike këtyre kategorive në nevojë.